Kurse armata e veriu do të jetë edhe në Podgoricë. A, të do të jenë një arsye më tepër për të shkuar atje? Për të shkuar atje, kështu që futbollistët është historik për rezultat për skuadrën e Mladostit, sepse realisht është kurse armata e veriu do të jetë edhe në Podgoricë. A, të do të jenë një arsye më tepër për të shkuar atje? Për të shkuar atje, kështu që futbollistët është historik për rezultat për skuadrën e Mladostit, sepse realisht është kurse armata e veriu do të jetë edhe në Podgoricë. A, të do të jenë një arsye më tepër për të shkuar atje? Për të shkuar atje, kështu që futbollistët është historik për rezultat për skuadrën e Mladostit, sepse realisht është